rritë kërkojmë një mirëqenje më të mirë për shtetarët, vendet e reja të punës për të rritë, së mos të rritë nuk janë të qasur në vendet e reja të punës, nëse shkon në një administrat e shë se janë kryesisht moshat më të vjetra, po ashtu liberalizimin e vizave, për shkak që na të rritë duhet me poa kultura të reja në vendet e reja, edhe me ardhë ato kultura me i nashta modelet e kulturave të reja me ardhë këtu me i apliku, edhe po mendoj me zhvillu shtetin tonë. Po, politikën e Kosovës për neve me sjellëve në punë, më shumë për rini, sa për rini apo jesim pa punë, dhe le diska mund të janu Kosova. Prej politikanëve të Kosovës kisha kërku për me uhap ma shumë vendit lira të punës për neve të rëmve. Edhe shëndetësia me konën ma nivel, për shamull mos mu detyru na për me dalë me lypë ndim për familjarë tonë, si do mos për trinë që jënë smutë për momenten. Vajmë vizën edhe kërkëm vam punë. Si na tri, po dojmë me na hapë vendet lirat punës edhe me na jep mundësi të matë mëllaja që për me najtë këto edhe për me dashtë vendit tonë. Si që përshijet njerës për largohen prej Kosovës edhe nuk përshojnë kur farë gjithë këto të këne. Sa ma shumë vendet punës për konë për Kosovës, me i tritë të Kosovës për këtoshet. Me pas një shtetë matë fuert edhe nasi tjertë.